Po jemi në plazh, edhe më duket sikur jemi kthyer të dy në një vend që na ngjall kujtime shumë interesante. Jo, mua më kujtohet kur isha lakuriq, se më nxorën ata. E tha vet. Kështu që kur bënim debat me kolegët e PD-s, ju thash ky ju ka mundur edhe kur ishte pa gjë, jo tani që e kemi veshur ne. Ju falemnderit. Në 11 maj e dini vet. Fitore. Ore, shiko ta sqarojmë këtë, më fal. Ta sqarojmë këtë se juve jeni të vegjël, nuk i dini këto. Se do habiteni, o ça thot ky, pa gjë. Shikoni si është puna. Kur isha moshën e disave nga ju këtu, dola edhe unë për liri e për demokraci, po nuk i doja këta. Bufin me këta tjerët. Nuk i shifja dot me sy, me thënë drejtën, edhe nuk vajta. Se ndërkohë Bufi ishte me partinë e vjetër, kishte tesrën në xhep të partisë komuniste, edhe bënte si shefi i antikomunistëve. Pandi vajti me komunistët, unë thash po dal nëpër Europë të shoh botën. Edhe dola nëpër Europë i ri. Lirinë e fitova. Edhe më thonë në Europë ca miq që shiko janë ca plazhe nudo, që shkojnë njerëzit edhe lahen siç i ka bërë natyra, nëna, zoti, si doni ju. E thash po e provoj mirë. Çka ka? Isha me një shoqen time, me ca shok tjerë dhe vajtëm atje. Edhe bëmë dhe fotografi. Atje normal s'kishte ndonjë gjë, me thënë drejtën, ja u them unë.